So I can't help it. I want every bit of you. I guess I. Kushtrim. Eja në dhomën e rrëfimeve. Lo sai com'era difficile per me? Pensavo che nessuno non mi ama. Per il tumore che ce l'ho. Anche i maschi sono stato così, lo sai. E quando io ho detto che mi piace Kushtrim, poi ho detto perché l'ho detto così, perché lo sapevo che nessuno non vuole avere qualcuno che è malato, lo sai. Però non ho scelto io vivere così e il Dio me l'ha dato questa vita. Besom. Ke me gjetë njërin që ka me dashtë seriozisht, besom. I din si ke. E gjithmonë ajo që nuk pret ndodh, besom. E poi Kushtrim mi ha detto Edi che lei non è preferenza mia. Lo sai? E io lo so perché, lo sai, e per questo sono molto forte a dire che sì, mi piaci, eh. Che Vetëm ke shpreh guxim. Però e di që meshkujt që në qatë shumë guxim që mi pranu dikon si unë. Pensi che io non lo soffro questo ogni giorno penso. Chi vuole essere con me, con una donna che non può avere bambini, che ce l'ha un tumore, che può morire ogni tempo? Lo sai, è molto difficile vivere con questo. E non ce la faccio più. È tutta la mia vita così, non ce la faccio più. E non è che piango per lui, lo sai. Però sono molte cose. Pure il mio ex ragazzo mi ha detto che io sono io che sono stata con te perché tu ce l'hai tumore, nessuno non vuole essere con te così. Ego meshkujve. E lo sai. Të di, është ego meshkujve. Kur personi tjetër është keq, me bë... Edhe me përfitu edhe në ato situata, ka herë egoja të i kalon njerëzit E io sono così che tutto il tempo rido, sono positiva, però non voglio che la mia famiglia soffre per questo che ce l'ho io dentro, lo sai. Sasa, kujdes mikrofonin. Ka marrë personi duhur, besom. Besom që vjen. Shtyju pak. Kujdes mikrofonin. Shtyju pak, shtyju pak. Besom që ka marrë personi që në vlerëson për atë që je. Vjen, besom. E non piangi per me, shkoj për mu. Jo, që ajo fjali ja din, du me kale lumë, po edhe. Se sot do që ke maska e gjithçka herët a vonë e din. E tregon kur e ke diçka që Guarda. Ta ki po video në fund të një më konë të qeshë dhe më konë të vdek. E di. Po në ta po të thamë je e fort shumë se unë e di që ke pas nevojë më shtyru edhe atë ditë. Shumë nevojë ke pas. Ti s'ke dash me tregu dobësi, ama nuk është dobësi. Nuk është. As nuk është viktimizim. Këto harrohet Big Brother në këto momente, s'ka lojë. Është çështje njerëzore. Edhe është mirë sepse jep mesazh edhe i jashtë. Ka marrë personi i duhur, beso. Nuk do të me prit. Ndodh me rastësi. Ndodh në momentin ma, që ma pak e pret. Beso më. Se ti nuk je ndryshe prej tjerëve, vetëm sepse ke i gjo që ta ka dhënë Zoti. Do të me ndje veten unike. Ti kjo do të me leju ty me jetu jetën maksimum çdo ditë. Se ti ke ma shumë motiv se gjithkush. Beso më. Uf. S'ta vjen hiç. Fakt. Të mirën që e ke ti mrena nuk mund të fshi kërkush. Le t'i përmendim, ti që ke kalu ti vetëm i bajnë ma të fort. E nëse ai është një burrë që nuk e, s'po do për kushtim, por në përgjithësi që thot ok, këto jo për ato që thonë, vetëm thom kam mungesë force, kam mungesë guximi. Unë e mendoj që asnjë mashkull nuk duhet me vlerësu femrën prej fizikut. Se ka shumë sende më të rëndësishme se fiziku. Po janë thjesht sende që janë akumulu. Fiziku po, kur të bash 50 vjeç fiziku ku shkon? 50, 60. Shpirti ka rëndësi, sa shpirti ke. Ama nëse më hiç atë pjesë. Unë se mendoj, nuk e mendoj, po janë thjesht momente që lodhna për sendeve që i ka pru jeta. Edhe them, kur e meritoj unë më konë e lumtur. Zoti, janë punë të Zotit ato, të den që vjen. 34 anni, S'po më thonë. 34. Hajde, se në Itali martohen 50 vjeç? Jo, unë s'lodhna më Ose ju vjen, ah, no, a din, no, ose no. dashuria kështu, a din. Martesa për mu nuk është, unë s'du mu martu. Po, presioni që Martesa mendon- për mu është sendi i fundit dhe njëtë që e mendoj. No. Thjesht i du sende të mira në jetë, se bën kom vujt. E kom vujt të i kesh, mos mi bo tjertë me vujt për mu. E kërkush nuk e din çka unë kam mrena. Pa e provu vetë, s'mundesh me ditë. Është shumë. Bro, Unë edhe që di që je shumë e fortë, dhe ke dhënë shembullin më të mirë këto, mesazhin që ke dhënë ti. Sfidohesh në familje, sfidohesh në shëndet, sfidohesh në dashuri, sfidohesh në punë. Dhe më thënë, ku, dhe ku mo, ball. Duhet diku edhe unë më punë e lumtur. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Ke nevojë për dashuri të pastër. So shine bright tonight. You and I, beautiful like diamonds in the sky. Are too much, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. A beson, po të betona, as familja jeme nuk e din në situatat që unë kaloj. As familja jeme. S'bën me i ranu. Kur? Kur në jetë. Ka atë që ka ndodhë, jam shku natën, s'kom flejtë natën, kom kajt. Edhe jam qu në mëngjes, që s'ka ndodhë kur që heq. Jam qu shumë e lumtur. S'du me i ranu për mu. Someone that I could give my heart to. Oh, just the poison that I'm drawn to. Më falë, që po të mërziti. Kam që Zoti jo. Se janë emocione, unë e thjesht normal tregojmë gjithmonë i shok, po në saj e ke një shumë. Is that a compass in your nature? Që ato edhe tira tash Klodi, hajde, se me ty muj me fut. Edhe e di që nuk e bëm për show. Nuk e më afrohesh për show. E di, po që ato tash Klodi, Keq, që kjo pjesë ma nëse une filloj me i përfshi ndjenjat me show, unë e kapi da jashtë po që ato tash Klodi. Deep a little, never know who's up feels like a rodeo. Knows just how to take control when I'm vulnerable. He's straight talking to myself. Conversation overload got me feeling vertigo. Fortë. Se je fort. Je shembull i bigë këtë vit. Të din shumë mirë. Se qa ke dhanë të zbesim që më me dhanë të këtë. Inshallah, i ka shpërbly diku jashtë, me motivu, edhe me pa që mundet me jetu normal. Po këtë kujton ka një që ankesët e vogla që kemi është mi banda vetës kot pa pas drejtën. Gjuna bje mi gjuna me zotin më më kuka një. Ju, Po pra, po. ju me su ankoj pa lidhje. Apo me nëndi që se kum bujtën edhe pjesën e nanës, shpirti jam e din sa shumë më ka bujtë, sa shumë më ka mungu. O, sa kemi bujt të jetën, sa jo të njëjtën trup, në trauma është diçka që Edhe qa do këmë thonë nesër, me bo me ndodh diçka, me bo me vdek ajo, s'ja pali vetës. Krejt jena njerëz, unë s'muj mi gjyku kërkon për gabimet e veta, njëri dashurohet, ndodh. Dashuria gjanë më bukur që ekziston, sa. Ama, tash kom nis mi kuptu edhe nanën teme. Vështirësitë në jetë ka herë, vështirësitë po zë me në jetë, bojnë me bërë gjëra që ndoshta nuk kishe me i bërë. Sa ma shumë rritesh, ma shumë i kupton senet. Në fakt, sa ma shumë pjekesh. O, mana jote, hera pa që jeton. Kush jemi na me gjykon një tjetrin pa të fundi, apo? Sa është lehtë. Se na sa do që mundohemi me u kuptu, unë e të rjafë gjithçka po prapë se prapë s'kam me kuptu ti çka ndjen. Se nuk mundem, do të me përjetu të njëjtën gjë, të njëjtin person për nuk ban. Ama kjo është edhe gjë që na veçon. Se secili ka përjetime ndryshe, jemi persona që ku me ditë secili këto që ka kalu e gjithçka edhe në po Aja që kom kaluhën, asë njoni. Ta thash, unë të ke dhënë shembull sa për këtë pjesë, sa unë e besoj që A më beson? Vetë fakti që ti jeni 16 veta në botë që keni një gjë të tillë, Unë i kum bo fotot, edhe kum thonë, edhe të këtë si menoj, diva. të menoj, a mi publiku ajo, edhe në fund kum thonë, pse me ma një mu shka menoj njerëz? Pse me s'mi dashtën e vetën teme? Edhe qatë natë ka ndodhë shumë spontan, i kum thonë Dinit, i kërkoj Elzës me mi postu fotot. U konë shumë spontan. Gjë më bukur që kemi të kanë besa. Ke dhënë mesazh edhe për ato çika, ato vajza, ato gra që ndoshta nuk e kanë as trupin perfekt, për gjëra shumë më të vogla, edhe pas se papi bojnë komplekse vetes, do të thonë gjëja më e bukur nuk E, ka, ja ki pa unë se kom asë një pikë kompleksi, kom qatë vetë besim që jam super. Do të pas komplekse njeriu, nuk duhet. Nuk duhet me të interesu çka mendon tjetri.